Kom pas me ta një djalë, të, ama after vjetën diçka, 8 vjetë diçka, ka le mu si ka fol, s'kom dashni, më fal se di më fal, s'kom dashni më për ti, unë po do me rri vet, ti po bëm vet, po unë kom rrit këtu në Kosovë, kur kom pas 3 vjet, ka shkon në Gjermani, në, kom rri në Gjermani 14 vjet, që tash jam këtu në Kosovë. Ama është pak i keq për mu me në gjen letër, din, se unë jam në sistem, dhe hiq kom pas letrën as si kosovar, as serbisht, shumë keq është tash me në gjen letër, se unë mund me në gjen punë në call center, diçka, ama problem është se unë jam në sistem registru, din, ja, që tash duhet me qi çka mund të me bëhet. S'kam shkuar ato. Okej. A je shqiptar, kosovar? Unë jam shqiptar, po unë jam kosovar, ato, unë jam Roma. Ah, e rom. Ka lidhje. Jetoni në Kosovë apo? Po, unë kom rrit këtu në Kosovë, kur kom pas 3 vjet, ka shkon në Gjermani, në, kom rri në Gjermani 14 vjet, që tash jam këtu në Kosovë. Ama është pak i keq për mu me në gjen letër, din, se unë jam në sistem, dhe hiq kom pas letrën as si kosovar, as serbisht, shumë keq është tash me në gjen letër, se unë mund me në gjen punë në call center, diçka, ama problem është se unë jam në sistem registru, din, ja, që tash duhet me qi çka mund të me bëhet, ne. Nuk po mundesh me gjetë punë në Kosovë apo? O punë, s'ka problem për punë, po, ama unë s'kom letrën, din, letrën e ftimet që ta, se, Po mundesh me nxjerr dokument në po Kosovë. dhe, që ta është problem, se punë mund të me gjetë, do, ne, ja. Mundesh me nxjerr një dokument. Po as unë s'din, shkon kur shkon në Gjermani, ku pas veç 3 vjet, nuk djali i vogël din. Atje ka shkuar në Gjermani, as po s'kom pas një letër serbisht, as kosovar, diçka hiç kur gjot, ne do. E që tash është shumë keq me gjem mua se ta. Can you speak English? Because they can't, se s'mund të me gjem atë në sistem dikun hiç atë. Vllau jem ka shkuar në Serbi, ka provu me bën diçka s'munde. Këtu në Kosovë s'mundi për të bërë diçka hiç. Që sa vite në Kosovë tha që 3 vite kjo ardhë në Kosovë tash, apo? Që tash? Po, në Kosovë. Jo, që tash jam këtu një vjet e gjysë diçka do. Ja. Vjetë e gjysë. Pse e lëshove? Ku je kanë jashtë? Cili vend? Unë jam lindin në Mitrovic ato. Po Mitrovic. Po jashtë ku ki qenë diku jashtë Kosovës? Po tha, më i vogël kom dal. A, ka shkuar në Gjermani. A, në Gjermani ki qenë. Unë kam në Gjermani 14 vjet, kam bo shkolla, ato kam bo me lem për punën, që ta këtë kam kryet, do, ne, do. Që tash familja jemi në Gjermani kretë ato, ama veç unë jam që tash këtu në Kosovë ato. Se edhe në Kosovë ti. Pa ja, unë kam pas probleme me procedurat për azyl din në Gjermani, se s'kom kry kretë punë, të, atë pa hep, ka herë, pa jep mu tjetër letër, tjetër letër, deri ka fol, hajt tash apshi më shkon në Kosovë, ato. Ata të kanë largu. Kanë largu Gjermanisë, apo? Ja. Azili. I have to me le Gjermani, me ik për Gjermani, me ardh papet në Kosovë, ato. Sot këtu me kanë jeton? Qëtu, veç unë jam qëtu, s'kom familje hiç këtu, hiç, familja jeme është në Gjermani. Gjermani edhe Francet, do, ne. Se na ka pas qëtu, baca jeme, në Reznik, ka pas shumë veni, din, me shtëpia, me qëta, me ba, din, ne, këtë ka pas, ama këtë ka paguat, do, se ka blen në Gjermani shtëpia, do, këtë ka bëhet, ne. Se edhe baca jeme është 15, 15, 15 years në Gjermani, din. Ja. A i martum? Unë martu? Jo, unë s'jam martu. Pa unë jam martu në Gjermani me një femna Polen, kam pas një djalë, ama kam rrimi ata 8 o 9 vjet, atje ata kanë ka le mu, se ka fol, unë I don't love you more, you know? Ka fol, ja, që ta çashtu është tjetë, ne? Je ndajt për grus? Hmm? Je ndajt? Ata ka le mua, do. Ka fol s'po du më, do, se unë s'po, I don't love you more, you know? Ja. Në fal, din që më fol shqipet, do. Në Gjermani, kom pas femna, edhe ata je Polen, kom pas me ata një djalë, dhe, ama after te let, një, let vjetë diçka, te vjetë diçka, ka le mu si ka fol, s'kom more love for you, din? Ja. S'kom dashni, më fal se di më fal, s'kom dashni më për ti, unë po do me rri vet, ti po bëm vet, po bon. Unë ndajt vet, ajo tonë vet ti vet. Po. A je pishman që ndajt? O, shumë, valla, shumë. Unë jam pishman, kom bo me ta femna një djalë, din që ta është për më shumë keq, se që ta është djalë without father, you know? Best papa. Sa vjet e ka djali? O, që ta është? Vatëma, çfarë të këmë që 7 vjet janë. A e ki taku djalin, a ki po? Po, kom pa. Kur e ki po? Për herë të fundit. Në Gjermani kom pa, nuk kom pasëm me ata kontakt, e hala që tajo, hala jo shkom, nuk kom kontakt. Veç ata s'kom telefon me firat, nuk kom kontakt me djali jam. Ata ka jemi është Leon në zonë. A i ndihmon djalit? A i ndihmon? Ndihmon? A i e ndihmon kur ka nevojë për shembull? Yes, ja, ama që ta s'mund të me ndihmon se edhe po, dikun mund të me ndihmu mu se s'kom punë, s'kom kurgjo, ama kur unë kom punë, të ka frim telefon për qitë pare se ata po do me kry shkollë me studi në Münster din, me studi se ata po do me studi që s'po fol astronomi, ja, ne? Ja, me shkoj në Münster, atë unë po do me ndihmu pak atë, kur po gjendë që të unë që të po punë, atëherë po lem pare të skeja, diçka të po me ndihmu inshallah pak. Okay, inshallah. Se në po unë I love my son. Ti s'po thosh I love? Unë të dua djali jem, din? E do djalin, a? Veç ta femna është katastrofa, ama me djali jem unë kom mirë kontakt atë, edhe. Vetëm me ish gruan nuk e ke dashur. Djalin e don. Kujdesesh pra. Veç femna ka dalë djali, unë hala kom kontakt me djalin atë, se djali jem është. Djali. Ja. Do të thonë ti raportet i ke shumë të mira me djalin, po na pëlqen shumë mirë, e don djalin. Kujdesesh. Këtu në Kosovë po do me punu apo? Po dhe pa Plan e punu. Çka po do? Pa me punu që s'kom pare me pa duhet me punu, se pa me punu s'kom me hongër, s'kom kurgjo dhe. Qysh po mundesh me ia dal këtu? Hm? Qysh po mundesh me hongër bukë, me ushqy për vend? Ku po jeton? Qëtash? Po, ku po jeton? Po qëtash unë jam të familja jemi që tu në Graçanicë, ka jep ma një shtëpi, ama duhet me ndreq, din se s'ka kurgjo, s'ka mirë dorën e fent, penxhera, s'ka, duhet me ndreq, ama ma herë me gjen një punë, me pas pare atëherë me bon diçka me ta shtëpi atë, ne? Se ta kalimo, ka fol mos pagu kiri veç me pagu energji. Mirë është atë, ne, ama pse është me gjen një punë atë. Ama që të në Prishtinë ka shumë veni ku munde me shko me ble me merr me hongër diçka tesha pa pare, din? Ka ndihmu njerëz? Po. Ka ndon tesha, bukë me hongër? Po dhe po, që tu ka një kuhina, që kuzhina kendre, ja, kuzhina të po jep me hongër diçka, ne, edhe tesha të mund të më gjen, ja. Do të thonë ti ushqimin e ke në vendet e caktuara ku hanë atje, pa pare. Edhe për tesha nuk, do të thonë kujdesen njerëz të kanë dhënë apo? Po ja për tesh ka problem edhe ata familja jemi me koza, ata po më ndihmu më pak, vetë, ne, ama edhe ata Ti familjen tha, a i ki në Gjermani? Sa po thu këtu? Në Gjermani familja jemi është. Po, e këtu kanë e ki ta shtëpinë ku po jeton? Tu kom dikon do të veç një Familjes tjetër? Familje për Atë lartë, apo? Ata është familja nënë jeme, ata po rrinë në Graçanicë, e po kalemon një vend me veç me flet deri po ngjen një punë diçka me dreq letrat, me punu letrat, e ata unë apet po vinë që në Prishtinë ato, se tu a është më mirë me ngjen një punë din, se atje ku është Graçanica është keq atë më. Në Shqiptarët apo të bullizojnë? Shqiptarët. A të presin mirë? Po. Unë di me fol shqip pak ato, ja. Shqiptarët, qysh po të presin? Ç'është? Shqiptarët, qysh po të presin? Unë s'kam problem me shqiptarët ato. Se edhe po dhe unë jam kosovar që tash, ne. A të respektojnë? Po, po, valla bila, po, ja, faleminderit shumë për respektu. Mua ato, ne blen me lema harat se ata ka fol kur po shkon në Kosovë, pak atencion se ti je Roma, ato mos më pas shumë kontakt, mos më problem se ama tu unë kom qit që tu kret mirë është ato, ja, do, alhamdulillah. Përshëndesim, ditën e mirë. Faleminderit, edhe ti, faleminderit. Kalosh mirë, tong tong.